Përshëndetje shkuas të nderuar me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 12 prillit kanë vënë në lëvizje strukturat e partive politike pjesëmarrëse në garën zgjedhore. Fillimisht partit ishin të përqendruara në formimin e koalicioneve parazgjedhore, ku sipas të gjitha gjasave kjo çështje tashmë është përmbyllur. Për momentin, partit thonë se janë të përqendruara në përpilimin e listave të kandidatëve të mundshëm për deputet, me që kjo ende nuk është mbyllur, sepse çdo dek e partisë politike ka të drejtën ekskluzive të propozoj kandidat të mundshëm për deputet nga partia të cilën e përfaqëson. Edhe pse jo zyrtare, nga taborët e ndryshme partijake, po liferohen emrat e mundshëm të bartësve në 4 zonat e zgjedhore ku do të garojnë subjektet politike shqiptare. Nuk mungojnë edhe emrat e kandidatëve të tjerë të cilët do të jenë pas bartësit të listave zgjedhore. Gjithsesi se në përfundim e sipër janë edhe platformat zgjedhore të partive nga të cilat po publikohen vetëm thekse dhe jo gjithçka konkrete. Debatin e sonte me konceptuam fillimisht në nivel të nën kryetarëve të partive. Më pas, njëra nga partit ndryshoi pjesëmarrësin dhe kjo bëri që Alianca për Shqiptar ta lërë pjesëmarrjen për një debat të një niveli tjetër, ndërsa Alternativa ka marrë qëndrim se nuk merr pjesë në debate me përfaqësuesit e lëvizjes Besa, pasi oponent kanë Bashkimin Demokratik për Integrim e jo partnerin e koalicionit të LSDM-s. Në fund, debatin do e mbajmë me përfaqësuesit e vetëm dy partive politike që janë sonte në studion e argumentit. Përfaqësuesin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zonjën Shermine Mahmuti, dhe përfaqësuesin e Lëvizjes Besa, zotin Binas Pajaziti. Mesafir të nderuar, mirë se erdhët në debatin e sonte në argument. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Vetë paralajmërimi i debatit të sonte më detyron që bisedën ta filloj me zotri Binazin, edhe pse kemi vetëm një zonjë në panelin e sonte. Zoti Binaz, për shkak të pjesëmarrjes së lëvizjes Besa në debatin e sonte, një prej pjesëmarrësve anuloi ardhjen, mos të përsërisë për shkaqet të cilat u cekën. Andaj pyetja ime e parë do të ishte drejtuar juve se brenda partisë suaj, si e vlerësoni koalicionimin me LSDM? Atëherë, falënderit për ftesën dhe mundësinë për të shprehur qëndrime dhe për të shpalosur platformën politike televizijës Besa. Sa i takon pyetjes së parë, ne nuk kemi probleme asnjë oponent ton politik, nëse oponenca e vërtet televizijës Besa nga fillimi deri më sot ka qenë kundrejt BDI-s dhe ne vazhdojmë konceptin ton politik duke bërë koalicionin parazgjedhor në këtë rast me lidhjen social-demokrate, duke shpalosur dal nga dal atë që kemi paraparë në agendën tonë politike. Fillimisht në shkrua një marveshje politike bashkëveprimit, ku synimi kryesor gjithni ka qenë që të kemi një partneritet të plot e LSDM-n, dhe si të tillë jemi qasur këti koalicioni dhe kjo është e para. E dyta është se ne kemi në jemi në përpunim me sipër edhe të platformës zgjedhore, gjithsesi të ofertës politike që do ta bëjmë bashkërisht. Kemi bë harmonizimin e disa pikave, jemi në përfundim me sipër të platformës dhe ofertës sonë zgjedhore dhe kështu dal nga dal po e rrumbullaksojmë këtë aktivitet partijak dhe çështjen e bashkëpunimit me LSDM. Për më tepër besoj se do të shpalosim. Do të bëjmë edhe ende një javë plot nuk ka kaluar nga në nënshkrimi marrëveshjes për koalicionin parazgjedhor me lidhjen social-demokrate të Maqedonisë nga partitë politike shqiptare, konkretisht oponentët e juaj në garën e 12 prillit, filluan me etiketimin se ju quajnë si sojuz, ju quajnë si tradhtar, e vlerësojnë si gabim strategjik një koalicion të tillë. Cila do të ishte përgjigje juaj drejtuar gjitha këtyre vlerësimeve të gjithëtanishme? Po, e kuptojmë Bashkimin Demokratik për Integrim për këto shqetësime të mëdha që ka, sepse për herë të parë i rrezikohet pozita e vërtet në konceptin politik. Lëvizja Besa ka bërë një bashkëpunim transparent, konkret të hapur, që e thash pak më herët me parimin e partneritetit të barabartë, po mbi të gjitha duke vënë theksin e veçantë mbi sferën e
ekonomisë, stabilitetit, barazisë si çështje kryesore. Sa u takon etiketimeve të tilla, nuk u bënë nderë as vet BDI, sepse sojuzet e vërteta të tyre kanë qenë më herët pikërisht nga Bashkimi Demokratik për Integrim me VMRO-n, të cilët falë vllazërisë, interesit, pushtetit dhe sojuzeve të pandashme, mbi 10 vite ata kanë bashkëqeverisur me VMRO-n dhe partitë tjera, po përfshi këtu edhe LSDM-n, dhe si rezultati këtyre sojuzeve të fshehta, ne sot e kësaj dite nuk e dim çka është biseduar në marrëveshjen e majit, çka është biseduar në marrëveshjen e prillit. Opinioni më spaku do të duhet ta dinte të vërtetën e këtyre marrëveshjeve të fshehta, a ishin këto sojuze, kishin për qëllim marrëveshje të cilët bëheshin në kurisë të shqiptarëve, në favor të pazareve politike të vetë eprorëve dhe rasteve eprorëve partijak parësitash dhe rasteve të montuara si që ishte Brodeci, por edhe rastet të tjera. Ne kemi qenë transparent, të hapur në këtë drejtim, gjithçka ka qenë transparente, publike, ashtu do të vazhdojmë, dhe synimi jon nuk ka të bëjmë marrëveshje të fshehta prapa kuluareve, gjithçka ka qenë e hapur, transparente, konkrete, mbi bazën e katër shtyllave kryesore të platformës Lëvizjes Besa, por edhe ofertës politike të LSDM-s. E para ka qenë zhvillimi, synimi i kultivimit të vlerave të barabarta të gjitha etnive që jetojnë në këtë shtet, aty ku synojmë të shkojmë në Bashkimin Evropian në vlerat perëndimore. Diversiteti kulturor është një pasuri, një vlerë, mbi cilën është ndërtuar edhe Amerika, edhe Bashkimi Evropian, pse ne i synojmë këta demokraci perëndimore, dhe ideja jonë ka qenë që ne të gjejmë gjuhën e përbashkët, elementet e përbashkët që ta shtyjmë këtë koncept të ecim për para. Aspekti tjetër ka qenë mundësi bashkëpunimi me partinë tjetër në mënyrë të hapur dhe transparente, të japim të gjithë profesionistëve, të rinjve, studentëve, kuadrëve të reja, të cilët Lëvizja Besa prioritet ka të aqel rrugën të mos vi diskriminimi partijak, të mos vi në shprehje diskriminimi shoqëror, kulturor dhe gjitha sfera tjera. Pastaj pika tjetër ka qenë lufta ndaj kriminalitetit, përpjekjet për drejtësi ideale pak a shumë, që do tjetë e vështirë normal, sepse korupcioni, padrejtësit, krimi, gjitha kanë lëshuar rënjë shumë të thella në shoqërinë tonë, dhe kjo nuk është një betejë e lehtë, është një betejë e lodhshme, e cila do një energji, do një vullnet, dhe mbi të gjitha kjo do të arrihej në qovë se ata të cilët i kam përlyer duart dhe i kam futur duart në gjepat e krimit, nuk do t'jenë në skenën politike, dhe kjo do të mundëson të një vlerësim real, po realisht është një barë e rëndë për gjithë shoqërinë tonë që në mba zvarë dhe në lek shtu në këtë gjendje në cilën jemi. Po. Zonja Shermin e lideri i Bashkimit të Demokratik për Integrim, Ali Akmeti, që nga shpallja, para shpallja së zgjedhjeve, ka qenë një prej idhëtarëve kryesor për bashkimin e opozitës shqiptare. Në ato kohë, në ato periudha, nuk flitesht edhe për ndonjë koalicionim parazgjedhor të mundshëm mes një subjekti politik shqiptar dhe Maqedonas, por ja që edhe ky realitet ndodhi në shoqërinë tonë. Cili është vlerësimi juaj i koalicionimit të një partije politike shqiptare me atë maqedonase në fushat parazgjedhore? Faleminderit për mundësinë, domethënë për paraqitjen e qendrimeve të cilat i ka Bashkimi Demokratik për Integrim sa i përket domethënë fushatës apo periudhas parazgjedhore. Gjithsesi se BDI Aleata vetëm gjithmonë i ka pasur vetëm votuesit dhe shqiptarët, sidomos në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe ka punuar, është dëshmuar, e dinë të gjithë, domethënë e pranojmë ose jo, e din të gjithë që do më thënë shqiptarët ja dham votën, në gjithmonë, ashtu si që do jetë edhe më 12 prill, dhe e legjitimuan, do më thënë Bashkimin Demokratik për Integrim, për të zgjidhur shumë çështje shoqërore, politike, në vendin tonë. Ishte, do më thënë, antarësimi ynë në NATO, ishte ligji i gjuhës i cili u sol, ishin rritja pagës minimale, do më thënë shumë investime tjera
sociale, shoqërore, cilat ndodhen në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe kuptohet që Bashkimi Demokratik për Integrim është i koncentruar në gjitha ato kërkesat, në gjitha ato nevojat e popullit shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pa kuptohet pa hyrë, më fell, të themi në pa hyrë më fell në kritikat të cilat po i shohim si ping-pong mes partive opozitare. Për fat të keq, Bashkimi Demokratik për Integrim gjithmonë i ka ftuar dhe prapi fton gjitha partitë opozitare shqiptare të bëhen bashk që të mos humbin shqiptarët. Mirë po, një realitet të tillë për fat të keq nuk e kemi. Zënë Shermina, a i frikohet BDI-ja opozitës në këto zgjedhje? Asesi, asnjëherë nuk është friguar, nuk frigohet as tani më 12 prill, pasi që shumë ndryshime të cilat u bën brenda në partinë e Bashkimit Demokratik për Integrim, pjesa e atij ndryshimi është edhe pjesëmarrja ime personale, domethënë në politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim si parti më e madhe shqiptare, si parti të cilën e përkrahin shqiptarët, domethënë padyshim, kishte ndryshim në këshillat vendor, në degat, kishim forume të grave cilat u formuan, do më thënë 100% forume të reja të grave në më shumë komuna, po sa qërë shqiptare, forume të të rinjëve, dhe gjithë ky ndryshim, nëse mund të themi, gjithë ky investim ideor, pastaj edhe praktik, bën që të mos frigohet Bashkimi Demokratik për Integrim për ditën e zgjedhjeve, sepse shqiptarët jam shumë e bindur që e njohin ndryshimin të cilin e bën brenda vetës, e cila del si nevoj e pikërisht popullit shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe jam e bindur që me gjitha ato ndryshime brenda partijake, pikë së pari të cilat, do me thëmë bashkarisht i bëm, me kyqjen e personave nga sfera të ndryshme të jashtme pikërisht në aktivitetet politike të Bashkimit Demokratik për Integrim, mendoj që ky koncept bukur i punuar, miri të tjerur, do fiton në zgjedhjet e 12 prillit. Se unë të shtoj diçka në të që tha zonja. Me gjithë të respektin për zonjën Shermine, një Bashkim Demokratik i reformuar me frim të re, me gjak të ri në skenën politike, do t'i bënte mirë edhe shqiptarëve, po para se gjithë është do t'i bënte Bashkimit Demokratik mirë. Unë shpërsoj dhe uroj që t'jetë ashtu si shtët zonja Shermine, po për të ri sa ka një leadership të këtil në krye të partis, rezultatet nuk besoj se do t'jenë shprezdanës. Si rezultat i asajt kaluar asë që ne gjithë e njohëm. Pikërisht ishte, do më thënë, ai leadership i cili u solli shumë të mira shqiptarëve, do më thënë nuk duhet haruar, nuk duhet anashkaluar dhe nuk duhet bërë si kur nuk i shofim, të cilat i kemi para vetës, do më thënë gjithë kund ku shkoni në institucione, kemi administrator shqiptar të cilat janë mbi 25.000 dhe të cilat pikërisht i solli Bashkimi Demokratik për Integrim, i për qendi kujt apo jo, do më thënë pikërisht BDI pati fatin të sjell ato ndryshime, do më thënë të më dha në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pastaj bëri edhe shumë punë tjera, si në investime të ndryshme në komunat shqiptare sidomos, dhe pikërisht ishin edhe ato proceset euroatlantike të cilat me atë shumë punë i punoj, dhe kur zotrio do më thënë më parë përmendi që Sojus në Thojsa, Bashkimi Demokratik për Integrim ka pas vëmëron, për zgjedhja e BDI-s në atë periudën kritike, do më thënë, për shkak të dëshirës e integrimeve euroatlantike të BDI-s dhe për zgjedhja e LSDM-s për partner të koalicionit, në një periudhë ku vetë kishim thënë që gjithmonë do të respektojmë parimin fituesi me fituesin, mirë po duke i vënë para gjitha interesave partijake, interesat eurointegruese, do më thënë dëshmonë që Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka ala atas këndë, vetëm popullin shqiptar dhe votuesi me sa.
Një ndërhyrje e vogël dhe pastaj kalojmë te pjesa tjetër nëse nuk prishpun. Përmendën 25.000 administratorë. Fatkeqësisht çështja e administratorëve ka qenë keqpërdorimi më i madh i BDI-ve, mos sistematizimi i administratorëve ka qenë plakë e hapur shoqërisë tonë. Me një ndër pikat e ofertës politike të lëvizjes BESA do të jetë pikërisht sistematizimi i administratorëve dhe mbi të gjitha mundësia e avancimit të tyre gjithsesi në karrierën e tyre të punës. Si ka mundësi 10 vite deri 12 vite administrator e ndë llogaritën si bashkëpunëtor të ri. Do thënë këtu kemi diskriminim edhe keqpërdorim para se gjithasht duke i mbajtur peng një numër të saktuar të administratorve në çdo cikël zgjedhor, duke i mbajtur peng në kuptimin e avancimit të mundshëm, në kuptimin e sistematizimit, por me vitet të tëra një gjë e tillë nuk ndodh. Çështja tjetër sa i takon NATO-s, ne dim se çështja e NATO-s nuk ka qenë, është merite gjithë partive politike, përfshi këtu edhe lëvizjen BESA me votat e saj dhe kontributin e saj për të votuar, edhe ndryshimet kushtetuese. Aq më tepër kur BDI pati mundësinë gjatë ndryshimeve kushtetuese të kushtzoj qeverinë aktuale pjesës në cilës është tani, por edhe asaj që ishte më herët, për të bërë ndryshimet esenciale për çështjet që kanë të bëjnë me shqiptarët. Lëvizja BESA, si rezultati për kushtimit të saj, për krahu dhe votoi ndryshimet kushtetuese që kishin të bëjnë me marrëveshjen e orit, por që në mënyrë indirekte lidheshin me çështjen e NATO-s, dhe në anën tjetër, arriti që të fusë një graf të rëndësishme në kuadër të letër njoftimeve, që është grafa e nacionalitetit ose kartës e identitetit, aq më tepër kur kemi parasysh keqpërdorimin mbi baza nacionale të punësimeve të kohëve të fundit që bëjnë të kandidat të palës Maqedonase që futen në grafën, në fushën e etnive të cilët u takojnë shqiptarve, si pjesë e qeverisë, edhe në dy mandatet, gjithsesi tre mandatet tjera, edhe të këtij mandatit BDI nuk arriti të ndaloj këtë fenomen, thjesht ajo tregon me këto veprime, me këtë heshtje se është e kapur, është peng i të kaluarës së saj, i funksionarëve të saj partiak, dhe ky peng, kjo barr nuk e le atë që të mbrojë interesat e shqiptarëve. Që në kohën kur ishte gjallë Indjeri Abdulaqim Ademi u mor iniciativa e ndrimit të emnit, të emrit të dy shkollave në Çair, të cilat nuk u ndryshuan deri sot dhe dje na del kryetari i komunës dhe jep lajmin pompos se më në fund pas kaq vitesh u arrit që të ndryshohen emrat dhe sipas deklaratës së kryeministrit edhe kjo nuk ishte e vërtet. Do të thonë vetëm dështime, vetëm mashtrime për administratorët, zero investime në kulturën në zonat shqiptare, merrni gjitha analizat që bëhen në kuadrët pushtetit lokal për çdo komun, rezultatet në kulturë dhe në gjithë sfera tjera janë zero. Asnjë cent. Zoti Binaz, ndeshja të vazhdoj me koalicionet për në zgjedhore, mi po kurce këtë shkolla. Sot është deklarata dhe më ere e kryetarit të LSDM-së, Zoran Zaev, që thotë se ndrimi i emrave të shkollave është i paligjshëm. Në opinion, po mbretëron një vlerësim se që nga nënshkrimi i koalicionit para zgjedhor mes lëvizjes BESA dhe LSDM-së, dukshëm ka ndryshuar edhe lideri i LSDM-së në qëndrimet e tia karshi popullit shqiptar. Këtu meren si shembol, është plaka e vendosur dy gjuksore në Strumit, dhe ja tani qëndrimi ma i ri i Zaevit për ndrimin e emrave të shkollave. Kjo do të thotë se lëvizja BESA rinë bas këtyre vlerësimeve të liderit të LSDM-s? Kjo do të thotë se bashkimi demokratik, ne sa i takon bashkëpunimit që jemi në fasë ndërtimit të sipër me LSDM-n, të gjitha përgjithësit që i takon lëvizjes BESA në të ardhmen dhe partneritetin që synon të ndërtoj ajo, do të vlenë nga këj momente në të ardhmen. Gjithësish kur ajo do të bëtë pjesë e qeverisë, mandatin e së cilës e synojmë. Kjo do të thotë se bashkimi demokratik me vitet e tëra, 4 vite, bashkë me partnerët tjerë, nuk arritën të ndërtojnë në një koncept të shëndosh, dhe vazhdimisht po i rejnë shqiptarët, edhe me çështjen e zyrtarizimit të gjuhës shqipe. Ne kemi thonë edhe në deklaratën anë të funksionarëve tjerë partijakë, çështja e zyrtarizimit të gjuhës shqipe ka qenë proces i mangët, si i tillë që në momentin që është miratuar e që është shitur si një arritur shumë e madhe, ne përgëzojmë si arritur
deri në këtë stad, deri në këtë shkallë që është, por kjo fatkeqësisht shqiptarë duhet ta dinë të vërtetën se kjo nuk është ajo që e zgjidh statusin. Edhe sot, gjitha komunikimet, edhe në gjykatë, edhe në parlament, bëhen në gjuhën maqedonase. Komunikimi i zyrtar është në gjuhën maqedonase, dhe më pas të gjitha këto komunikime në gjuhën maqedonase përkthehen në gjuhën shqipe. Do të thonë, komunikimi nuk është i drejtë për drejtë në gjuhën shqipe. Do të thonë, aq ndërlikuar është bë ky ligj, saqë secili mund ta interpretojë në forma të vetë. Sa i takon deklaratës së kryeministrit në lidhje me çështjen e liderit të LSDM-s, se për momentin ai nuk është në postin e kryeministrit. Po, më falni, po, kërkoj falje. Sa i takon kryetarit të LSDM-s në lidhje me shkollat në Çair. Unë nuk mburem me atë se ka thonë Zoran Zaevi se kjo nuk ka arritur. Mund vjen keq pse shqiptarët i kanë qenë të gënyer deri tani dhe vazhdojnë të manipulohen me çështjen. Në vend që ne sot merremi, kjo do të ishte e të kaluar si temë, dhe në vend që ne sot flasim për ofertë politike konkrete, çka kemi bënë, ne ende merremi pas sa viteve, a u ndru emni apo nuk u ndru emni, a u zyrtarizu pas të satën herë gjuha shqipa, nuk i zyrtarizu, dhe fatkeqësisht do të vazhdojnë debatet të këtylla përderisa nuk ka një ofertë konkrete. Zoti Brenda, pa se të politik. Aha, kisha pyetjen, do më thanë, zotriu në studio tha që gjitha qëndrimet koalicionare, nëse mund të themi me LSDM-n që i kanë, do të fillojnë nga zgjedhjet. Atëherë pse u bë koalicionimi para zgjedhor? Me siguri shikuesit apo votuesit do duan të dinë, do më thanë, pse u formua një koalicion para zgjedhor? A keni biseduar këtë gjë, do më thanë, me kryetarin e LSDM-s Zoran Zaev, pas deklaratës së ti dhe kështu me ratë. Mendoj që gjitha i bashkëpunim i juaje nuk është dashur të lejoj Zoran Zaev pikërisht të dalë me një deklaratë të tilë, dhe Bashkimi Demokratik për Integrim ka bërë mjaft edhe rreth kësaj çështje, dhe besojmë, e shpresojmë që në të ardhmen do bëjmë edhe më tepër, pasi që pikërisht për këtë arsye i inkorporuam të gjitha fytyrat e reja, me ide të reja, me platforma të reja, me ideologji të re, do më tënë, që në të ardhmen të kemi zgjidhje të shumë problemeve cilat kanë gjelur, kanë gjecur për x arsye, dhe kuptohet të kemi ide të reja në trend dhe në hap me gjitha problematikat edhe globale të cilat për fatë e keq po vinë edhe tek ne. Një pyetje të përbashkët kam për të dy musafirët e lidhur me retorikën evidente të ashpërcuar të kryetarit të LSDM-s përballë elektoratit shqiptar, them gjithnjë duke marrë parasysh deklaratën për tabelën dygjuhësore në gjyqet e Strumicës dhe këtë të fundit për emërtimin e shkollave. Zoti Binas, sa kjo e dëmton lëvizjen Besa, ndrimi të them kushtimisht në thojza i politikës Zoran Zaevit ndaj shqiptarëve. Mos të harrojmë se ai ishte edhe promotor i idesë një shoqëri për të gjithë. Sa i takon çështjes së deklaratave të fundit, unë shpreha qëndrimin tim pak më parë, mund vjen keq pse është kështu, po nëse është e vërtet ajo që thotë ish kryeministri, është çështje tjetër dhe fajin unë nuk ja zë askujt tjetër përpos oponentëve tanë politik që është BDI-a e cila ka qenë gati 16 vite dhe më shumë në skenën politike, dhe pas sa viteve ajo nuk arriti ta zgjidhë përfundimisht këtë çështje. Ashtu siç ndodhi me ligjin për kazinot, që nisën protestat në Tetovë e tjerë dhe gjeti një mënyrë për ta ndalë atë vrullin e revoltës dhe paknësisë, e mori përsipër të çojë të kanalizoj këtë pakmesi në përmjet një ligji, një propozim ligji konkret, dhe mbajti kaluan me dhjetra ligje në parlament, dhe BDI mbajti atë deri në momentin e fundit, dhe kur erdhi fundi edhe nuk e votoi. E njëta gjë, do të thënë, këtu la hapsir për keqpërdorime, manovrime politike, e njëta gjë ndodh edhe me ligjin për gjuhët, e njëta gjë ndodh edhe me emërtimin e shkollave. Mund vjen keq pëse është kështu, dhe për të risa nuk ka një zgjidhje konkrete, gjithsesi fajin nuk mund të kërkohet nga Lëvizja Besa. Ne jemi në ndërtime si për të këti partneriteti, koalicionimi të përbashkët, po fajin duhet kërkohet dhe përgjithsia, jo si duhet kërkohet ne
fajtor po përgjithësinë politike, të cilët i kanë marrë vota dhe kanë bashkëqeverisur, padyshim është BDI-ja në këto dhe gjithë ato parti tjera që kanë qenë mbrenda qeverisë. Ta përkujtojmë opinionin edhe juve gjithashtu që derisa BDI ishte në koalicion zgjedhor, domethënë qeverisës me LSDM-n, LSDM i vendoi tabelat dhe pastaj kur bëri koalicion me Lëvizjen Besa, koalicion para zgjedhor i hoqi. Domethënë qartë, shumë në mënyrë drastike dhe në mënyrë të qartë, domethënë shifet qëndrimi i ashpër i BDI-s në çështjen shqiptare ndaj gjitha partive maqedonase, të cilat në njërën apo tjetrën mënyrë ndoshta janë munduar ta pengojnë gjuhën, flamurin edhe shumë çështje tjera, apo edhe investimet në komunat shqiptare. Zonja Shermina, a është për ju e befasu se ndryshimi retorikës Zoran Zaevit me këto qëndrimet e fundit që del në opinion? Nuk është befasuese pasi që brenda për brenda Bashkimi Demokratik për Integrim e dim mirë në çfarë mënyre, domethënë kemi luftuar, në thojse, nëse mund të themi institucionalisht, do më thëmë për t'i arritur të mirat të cilat i disponojnë shqiptarët këto vitet e fundit bashkë me kryeministrin Zoran Zaev, apo liderin e partisë LSDM me cilën, do më thëmë, BDI ishte në qeverisje. Kështu që me të vërtet një qëndrim permanent, një qëndrim i qëndrueshëm i liderit Ali Ahmeti të BDI-së, ndaj gjitha kërkesave të cilat BDI kishte për shumë çështje shqiptare, bëri që, do më thënë, Zoran Zaev të ndrojë ndoshta edhe qëndrimin e ti, sa i përket si shef shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, kurse tani për fat të keq retorika, ndryshimi retorikës së ti, do më thënë, dëshmon diçka tjetër. Nëse mundem, më vini interesant deklaratat e këtila kur jepen nga përfaqësues të Bashkimit Demokratik për Integrim, edhe në të kaluarën jemi mësuar me dështimet e tyre politike, duke u fshehur prapa platformave dhe të arriturave si në kohën e VMRO-s, por edhe sot në kohën e LSDM-s, nëse ka një fajtor konkret që duhet kërkuar, padyshim se është Bashkimi Demokratik për Integrim. Zonja haroi të përmend çështjen e NATO-s, ne e dim se si u arrit me sa përkushtim të faktorit ndërkombëtar, dhe kjo nuk është merit vetëm me Bashkimin Demokratik, është merit e gjithë partive politike shqiptare në përgjithësi, por ka rol të rëndësishëm edhe Besa, edhe BDI-ja, edhe partijet tjera, por mbi gjitha ka luajtur rol të rëndësishëm faktorin ndërkombëtar, po edhe vetë ish kryeministri Zoran Zaev me gjithat sakrificë me ndryshimin e emri që bëri në përgjithësi. Tjetër, përmendi pagën minimale, përmendi edhe ligjin e gjuhës. Çështja e ligjit të gjuhës ka qenë, që mos përsëritemi, e thash pak më parë, një diçka e cunguar dhe nuk e arrin që ta zgjidhë përfundimisht çështjen e ligjit të gjuhës. Uroj që të mos jetë edhe një premtim i radhës çështja e gjuhës. Paga minimale, sa ka luajtur rol dhe sa ka qenë pjesë e ofertës politike të Bashkimit Demokratik, kemi qenë dëshmitar dhe i kemi pa. Zoti Binas, gjithni po ndalim në deklaratat e fundit kërkesave të shqiptarëve të Zoran Zaevit. Zdomen se Lëvizja Besa është pak në ciklet në fillim të një koalicioni parazgjedhor me deklaratat të tila. A vlerësoni dhe a mendoni se ka ishte koha adekuate për një koalicionin parazgjedhor mes një partije politike shqiptare dhe maqedonase? Ka shumë çështje të hapur apo? Për çka tihet Lëvizja Besa në ciklet? Për çështjen e bashkëpunimit me LSDM? E keni fjalën për tabelat në shkollën në Çair? Kjo është vetëm fillimi. Për përdorimin e gjuhës shqipe, dhe nuk dim se edhe nesër se çka mund të del ndonjë kërkesë tjetër. Nëse keni fjalën zoti Binas, vetëm më fal. Sot nëse keni qenë në rjedhë me rjetët sociale, nga Lëvizja Besa kërkojnë prononcim, sepse po heshtni pas këture dy deklaratave. Që do thotë, jeni mbështetni një deklarim të tillë, apo keni ndonjë qëndrim tjetër? Atë që synon Lëvizja Besa, kjo është shumë, të mos them irrelevante, po atë që synon të arrijë Lëvizja Besa është shumë më e madhe në krahasim me këtë që shtron ju si çështje. Nëse del si shqetësim deklarata që ka dhënë kryeministri në lidhje, ish kryeministri po e përsëris, në lidhje me shkollat në Shkup,
kjo po e vulos dhe po e vërteton edhe një herë se dështimi kryesor në këtë rath është nuk është i Zoran Zaevit për mos realizimin e këtyre premtimeve, por është keq përdorimi nga ana e BDI-s që me vite të tëra nuk arriti ta zgjidhë këtë çështje. Ishte pjesë e mandateve të kaluara, ishte pjesë e këtij mandati dhe ka qenë partner kryesor, ka pas mundësi ta zgjidhë këtë problematik. Pse e la pikërisht në prag këtë zgjedhjeve dhe të del kryeministri ta thotë një të vërtetë, tash unë nuk e di saktë se si është dhe se nuk jam marr për hir të vërtetës me këtë problematik, por nëse është e vërtetë, atëherë mund vjen keq, po do fajtori kryesor është pikërisht BDI. Pse i manipulon njerëzit kur ne e dimë me vite të tëra, nuk është më rëndësia që ndron tabela. Nxënësit ka marr dëftesa me emrat e shkollave që i kam pas në fillim në gjuhën maqedone. Përderisa nuk bohen ato procedurat juridike, ka pas Ministrinë Arsimit, ka pas Inspektoriatin, ka pas kryetar komune, ka qenë faktori rëndësishëm që ka mund vendoj veto, ka mund vendoj kushte të tjera, por nuk e ka bërë. A do t'i përmisoni këtë nëse fitoni pas 12 prillit? Pa tjetër që po, Lëviza Besa sinon të ndërtoj partneritet të barabart me LSDM-n dhe të jetë faktori i rëndësishëm dhe nuk kemi asë një penges që të mos i realizojmë. Prandaj, oferta jonë dhe bashkëpunimi jonë me LSDM-n ka qenë transparent, ka qenë i hapur, gjitha veprimet që i kemi bërë kanë qenë të analizuara mirë, të mbrenda organeve partijake, në qoftë se ne mund të mbartim ndo një përgjithsi rreth kësaj, rrugën kryesore në lidhje me bashkëpunimin e Kaçel, fillimisht bëria në zgjedhjet lokale bashkëpunoi fuqishëm, jo për shkak të shqiptarëve, por bashkëpunoi për të shpëtuar substancën e vet politike, pas atyre dështimeve dhe bombave politike, dal nga dal ajo po zhveshet politikisht dhe shkon duke u fundosur në aspektin politik gjithnjë. Për të shpëtuar nga dështimet e veta politike, në zgjedhjet lokale 2017, Bashkimi Demokratik bën një koalicionim para zgjedhor të hapur me LSDM-n, me marrëveshje interne, të cilën fatkesish nuk e publikoi, po që i kishte të bëjë me kryetarët e komunave. Sikur Bashkimi Demokratik për integrim të mos kishte bashkëpunuar me LSDM-n, ajo sot do të ishte opozitë edhe në Tetov, edhe në Çair, edhe në Strug dhe gjithandej ku ishin shqiptarët. Fitoria i takoi Lëvizjes Besa, po si rezultati bashkëpunimeve dhe marifeteve duke përdorur aparatin shtetëror si pjesë e qeverisë, duke vënë gjithë mekanizmat qeveritar në 2017 me 1000 vota diferencë arriti që ta merr Tetovën, ndërsa 1600 vota u shpallën të pavlefshëm. Zotë Pinas, partive opozitare shqiptare ju desh një periud kogja e gjatë për të marrur vesh për koalicionin parazgjedhor dhe për fat të keq edhe pse ishte iniciativa fillimisht të tre partive të bashkohen në një front të përbashkët, Alianca për Shqiptar Alternativa dhe Lëvizja Besa, kjo nuk ndodhi dhe mbet koalicion mes dy partive. Është shumë herët prej tani të flitet, po a mund të më jepni një vlerësim se a mund të pritem vështirësi të këtilla edhe për koalicionimet pas zgjedhore, pas 12? Pritet ku aty më determinante do të jetë vota e fituar, numri i votave të fituar. E keni fjalën pas zgjedhjeve, për partitë shqiptare. Po. Unë mendoj se kjo mbetet çështje që duhet të diskutohet në të ardhmen, sa i takon koalicionimeve tre parë, shumë mendova se do ta nisni nga ajo që kemi në një kronologji, po kaloj ajo është më vesh po. Sa i takon çështjes së bashkëpunimit partive shqiptare, në Lëvizja Besa edhe në këtë rast ka qenë konkrete, transparente, me vendim të organeve partijake, bëri një ofertë publike, fatkesisht nuk u arrit, për ne kanë qenë të njohura rrethanat, dhe ne ishim sinqerisht interesuar për të ndodhur një bashkëpunim i tillë, duke sinuar që dikush ta mbaj flamurin e opozitës, më në fund do të rrezikoj që të mbetet me shkopin e flamurit, ndërsa ne vazhduam guximshëm në vendimet tona partijake për të ofruar shqiptarve për të ndryshuar këtë koncept politik i cili vazhdimisht na ka çuar në stagnim ekonomik, në padrejtësi të shumta dhe gjithçka tjetër që lidhet me përditshmërinë. Dështime me vite të tëra në gjitha sferat, edhe në kulturë, edhe në arsim, edhe në shëndetësi, një katrahur në gjitha zonat shqiptare dhe padyshim fajtori kryesor këtu është oponenti jon politik që është BDI-ja. Zonja Shermine, në këto fushat parazgjedhore, thamë që BDI do të garon vetë.
A vlerësoni apo cili është mendimi juaj, vlerësimi juaj se a do të ketë vështërsi pas 12 prillit për formimin e koalicioneve pas zgjedhjeve? Kujder aty do të jetë vendimtare vota e fituar. Duke i pasur parasysh zgjedhjet e kaluara, do më thënë disa vite, qoftë lokale, qoftë presidenciale, qoftë parlamentare, e dim që gjithmonë Bashkimi Demokratik për Integrim është në pozitë të bën vetë për zgjedhjen e partnerit për koalicion qeverisës. Këtu duke pasur parasysh gjithashtu që me 12 prill BD i pak prap do tjetë, do më thënë, partia fituese me gjithat program të cilin jemi duke përpiluar, program pozitiv për gjithë qytetarët shqiptarë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kam parasysh që prap do kemi një situatë të tillë. Le të mbetet enigmë, le të presim zgjedhjet e 12 prillit dhe mendoj që në këtë periudhë parazgjedhore është mirë të fokusohemi në programet të cilat po i përpilojmë në dokumente, programet, projektet, premtimet të cilat do japim në këtë periudhë parazgjedhore dhe të punojmë mirë që pastaj gjithë ato programet të realizohen. Ne në BDI këtë po e bëjmë. Do me thënë, më tepër jemi të koncentruar në përpilimin e programeve, në përpilimin e disa pikave nga të cilat nisemi të gjithë ne posaçërisht fytyrat e reja, bashkë me backgroundin apo do me thënë bagashin e politikanëve më të vjetër, jemi duke i përpiluar ato programe cilat do të sjellin një jetes më cilësore, do të sjellin më shumë vende të punës, do të sjellin paga më të mira, definitivisht një, do më thënë, një gjendje më të mirë ekonomike, dhe kuptohet të mundohemi sa do pak të reduktojmë apo të zvoglojmë atë paraqitjen globale, cila është, do më thënë, të gjithë në kërkim të standardeve evropiane, do më thënë, lëshojmë vendin, edhe pse Maqedonia e Veriut, do më thënë, është me numër më të vogël të njerëzve cilët lëshojmë vendin dhe drejtohen ka shtetet evropiane më shumë, dhe po bëjmë konceptet, po kryojmë konceptet, po kryojmë programet me të cilat neve do dalim para zgjedhjeve, dhe më 12 prill, duke besuar shumë që do të marim atë vot, do të marim, do më thënë, atë besim nga populli shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe pastaj do të jemi të gatshëm të realizojmë ato programe. Dhe besoj, shpresoj, bëj thirrje edhe të partit politike tjera, do më thënë, posa qërë shqiptare, sepse interes të vetëm kemi popullin shqiptar, do më thënë, të punojnë më tepër rreth programeve, do më thënë, rreth asaj se qëfar ne në fakt i ofrojmë votuese shqiptarë. Ne do të ndalim edhe në listën edhe në platformën, në pjesën e dytë të debatit, po para se të kalujem të listën, zoti Binas, një pytje hipotetike. Nëse pas 12 prillit, fiton koalicioni LSDM, dhe Lëvizja Besa merr mandatin për të formuar qeverinë e ardhshme të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kjo është edhe synim kryesor. Synim kryesor. A do të mund që në këtë koalicion jetë të bashkëpunoni edhe me koalicionin tjetër shqiptar ASH Alternativ? Atëherë kështu, ne është hipotetike, thonë se nuk e kuptoj. Gjithnjë duke patur problemet e formimit të koalicionit kryesor në bazë të anketave dhe asaj që ne po ecim dhe çdo ditë jemi në teren, synimi jonë kryesor është që ne të arrijmë dhe ka, do të thonë, 61 mandate që të mund të edhe vetë të kryejmë qeveri. Po dhe kjo është deklarat më e sot, që edhe në 6 do të fitojmë. Po edhe anketat, do të thonë, punojnë dhe kemi si target këta. Në qofë se kjo do të arrihet, për rastet, thënë, hipotetike, kështu si e shtronë ju, se si do të mund të jetë nesër, unë mendoj njëherë, kjo do të jetë më e rëndësishme të arrihet, dhe pastaj do të ulemi, do të shofim, do të analizojmë gjërat, a do të ketë nevojë, çka do të ketë nevojë, dhe kjo më tepër i mbetet të ardhmes. Po gjithsesi ne punojmë fuqishëm me ofertën dhe platformën politike Besa, t'i ofrojmë më të mirën të mundshme si zgjidhje për shqiptarët dhe të arrijmë të jetë një platformë më e prekshme dhe kafshme për votuesit, të identifikojnë sinqerisht atë që ofrojmë ne dhe të arrijmë të marrim atë mandat që synojmë. BDI si duhet të shkojnë në opozitë, të reformohet, të vinë një frymë e re në skenën politike, ta sheh pak veten ku është, të sheh gabimet e skaluara që i ka me thes, jo 1, 2 e 3, të reformohet, mendoj se do t'i bëjë mirë të shkojnë në opozitë. Zënë shirë, pse ashtë dëshirojnë të dërgojnë në opozitë? Sepse frigohen.
BDI, do më thamë vetë se ka filluar reformimin brenda partijak, thash, ka filluar shumë më herët, do më thamë ceka si që si një nën, do më thamë e dy fëmijëve, mendoja që me të vërtet do duhet në hap me problemet globale të cilat janë paraqitur veçme edhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Të kyçem aktivisht dhe si parti më e madhe e cila ka vizion më të qartë, lideri së cilës domethënë shumë herë është dëshmuar se me shumë mençuri i ka zgjidhur shumë çështje që kanë të bëjnë me shqiptarët, vendosa të kyçem pikërisht këtij opsioni politik dhe ne bëjmë vepra, bëjmë program të cilin do të mund të realizojmë dhe të cilin e kemi synim. Kurse sa i përket asaj se do të shkojmë në opozitë ose jo, këtë e vendos gjithsesi populli shqiptar më 12 prill dhe besoj që edhe populli shqiptar veç më kanë ndjerë, edhe ne si BDI, do më thanë, ndjejmë, edhe ata paranesh të cilet ushtrojnë detyrën politike kanë ndjerë që duhet një ndryshim i vogël në Bashkimin Demokratik për Integrim dhe pikërisht këtë e bëm dhe jemi duke e bërë. Në shërimin e kur jemi të ndryshimat është një pothuajse një piknisje, një angazhimi të gjitha subjekteve politike në vend për të rifreskuar strukturën partijake. Këtu tani edhe si që e ceka se në përpilim me Sipër janë edhe listat e kandidatëve të mundshëm për deputet të subjekteve politike garuese për zgjedhjet e 12 prillit. A mund të na thoni konkretisht te BDI-a, deri ku është kjo fazë e përpilimit të listave, ka filluar në opinion të fliten emra, jo ende kuptohet zyrtar. A mund të na thoni se ka kritere, ka kushte të cilat duhet t'i plotëson një kandidat i mundshëm për të qenë në listën e Bashkimit Demokratik për Integrim për deputet? Për tjetër, Bashkimit Demokratik për Integrim, do më thënë, ka hapur një proces brenda partijak, ku çdo këshilli vendor ja ka dhënë mundësin në mënyrë demokratike të bëjë për zgjedhjen e personave cilat mund të jenë kandidat të mundshëm për deputet, të cilat do të kandidohen, dhe ata këshilla vendor, do me thënë, gjitha propozimet e tyre i kanë dërguar në degët komunale, dhe në këtë mënyrë kam bledhur gjitha emrat nga gjitha shëqrit, nga gjitha komunën, nga gjitha rethinat në Republikën e Maqedonisë së Veriut, aty ku jetojnë shqiptarët, dhe gjitha ato personat do dalin në një anket, do me thënë, brenda partijake, dhe kuptohet që mendojmë, aty do e shef Bashkimi Demokratik për Integrim pikërisht dëshirën dhe vullnetin e popullit, se populli, do me thënë, cilët kandidat dëshiron t'i përfaqësoj, dhe në këtë mënyrë do e bëjmë, do me thënë, për zgjedhjen e kandidatëve në mënyrë shumë demokratike. Kuptohet këtu duhet të cekë duke pasur parasysh inkuadrimin e gruas në ato lista për kandidat, jo vetëm sepse është, do me thënë, e patjetërsueshme me liqë, mirë po sepse në mënyrë shumë serioze me ndonë të integroja për të inkorporoj gruan, do me thënë, në politikat e veta, dhe kuptohet duke i dhënë një mundësi zëri edhe rinis, për mes forumeve rinore cilat, do me thënë, i ka formuar, gjithandej, duke i dhënë një mundësi që, do me thënë, edhe ata të japin emrat të cilat në rast se në anketat e ndryshme partijake cilat, do me thënë, veç se kemë filluar të i realizojmë, tregohen si personat cilat populli i do dhe dëshiron të jenë pikërisht ata përfaqësues të tyre, gjithsesi se do jenë dhe do kemë vend në listat e kandidatëve. 10 marsi është deadline kur duhet të dorëzohen listat e kandidatëve të mundshëm për deputet. Vini nga zona numër 1, sa që di, nga Saraj, jeni kryetare e forumit të degës të gruas së BDIs në komunën Saraj. Do një shimine, jeni interesuar, keni ofertë për të qenë në listën e deputetëve për këtë garë zgjedhore? Apo e ndërshkëndet? Letëm betet e nikë, më do më thënë, t'i presim rezultatet e anketave për gjitha ta cilët janë nominuar, do më thënë, apo për gjitha ato këshilla vendor cilët kanë nominuar emra, ato forumet të grava, ato forumet të rinjëve, dhe pas përfundimit të anketave, besoj që lideri ynë, do më thënë, do i publikoj edhe emrat. Të bina se si shkon punat e Klevizja Besa në përpilimin e listave,
keni kriteret të veçanta, keni kushtet të veçanta për personat të cilët do gjendën në listën e deputetëve të mundshëm për deputet? Atëherë, ajo që dihet rreth listave, dhe që ka qenë duhan listat në fakt nuk kanë qenë edhe prioriteti jonë kryesor edhe në bashkëpunim dhe tendencën e bashkëpunimit me partijit opozitare me Ashan dhe partijin tjetër. Ideja jonë ka qenë që ne të arrim të ndërtojmë konceptin e partneritetit të plot, si aliat, si bashkëpunëtor të mundshëm, dhe në kuptimin e frymës si partijës dhe bashkë të qeverisnim në të ardhmen, edhe në këtë bashkëpunim me LSD-MON nuk ka qenë prioritet dhe nuk është prioritet çështja e listave, ka qenë prioritet nr. 1 parimet kryesore mbi bazën e partneritetit, ofertës politike që ne duhet t'japim, çka ofrojmë për shqiptarët, me në fjalë projektet dhe programi, gjithsesi oferta politike dhe atë që synojmë dhe që e kemi afatgjate. Kemi qenë të kujdesshëm që të ruhet fryma perëndimore, integrimin në Bashkimin Evropian të jetë prioritet nr. 1 dhe si aliat strategjik i joni i shqiptarëve po edhe i Republikës Maqedonisë Veriut kanë qenë shtetet e bashkuarët dhe shtetet e bashkimit të Evropian. Ajo që dihet për momentin është se në zonën nr. 6 do tjetë Bartës i listës dhe i koalicionit do tjetë kryetari partijisë Zoti Bilal Kasami dhe për të tjerat ende nuk është biseduar sa i takon prioriteteve gjithësisht mënyrave të përzjeves. Ne gjithë një propozime do të vinë prej bazës, ajo horizontalja në revizën BESA ka qenë shtylla kryesore gjithë ofertës e saj politike dhe pompoziteti që ajo ka pas dhe ka treguar në skenën politike, edhe kësaj radhe do të vinë propozimet nga degët dhe më pas ato do të shqyrtohen në organet partijake dhe do të dalin me propozimet. A do dihet se në sa njësi zgjedhore do të garojnë revizja BESA? Vizja Besa do të garoj në ato zona ku veprojnë shqiptarët, në zonën 1, 2, 5 dhe 6. Në këto zonët do të kushtrihen të gjithë shqiptarët. Sa është e hapur Lëvizja Besa, gjithë një flasë për listën e kandidateve të mundshëm për deputet, që të jetë edhe ndonjë person apartijak? Të them intelektual, biznesmen... Një flasë që përfaqësuesi Lëvizjes Besa? Sa janë parti të hapura edhe për kuadro që nuk janë puro... Një dhe prioritetet tona në të kaluarën ka qenë që t'jemi sa më të hapur për OJQ-t, për njerëzit të cilët japin dhe janë të interesuar dhe kanë influencë dhe kanë bagazh pozitiv me të kaluarën e tyre. Gjithsesi nëse do t'ketë në një propozim të atil, unë besoj se në organet partijake do të shqyrtohet, do të analizohet, do të meren parasysh gjitha parametrat e duhur që duhet dhe që përlogaritën për një kandidatur dhe nëse do tjetë e arsuetuar dhe bazuar mirë mbi argumente dhe fakte, me ndesin një gjatë nuk do t'ishte problem. Do një shemirë, mos të mbesim edhe ty borë që sa BDI-a është e hapur që në listat e emrave të kandidatëve të mëqëm për deputet të jenë edhe njerës jashtë BDI-s. Unë e cika dhe maherë, do më thanë pikërisht reformimi i brendshëm i Bashkimit Demokratik për Integrim, ka bërë të mundshëm që të japë vend, do më thanë, personave tjertë cilët nuk janë, do më thanë, brenda partijës me vite, gjithë ajo demokracie dhe brenda partijake, ka bërë që të ketë emra të rinjë, thash maherë, do më thanë, një prej tyre jam edhe unë, ka dhe shumë tjerë, qoftë nga forumet rinore, qoftë nga forumet e grave, qoftë edhe nga ata cilët, do më thënë, kryen biznese, do më thënë, të veta private, të cilët në përmjet programit të Bashkimin Demokratik për Integrim, në të cilin program, do më thënë, të gjithë bashk investojmë, të regojmë ato ide tona, ideale tona, ato që ka kërkojmë ne si shoqëri, që ka kisha kërkuar unë si nën për shembull, për familjet e minesa, dhe në këtë mënyrë bëjmë selektimin, në një mënyrë shumë demokratike, shumë të qetë, shumë pozitive, dhe në BDI definitivisht, do më thënë, veç se ka një frymë të tillë pozitive dhe kyçje të më shumë sektoreve në shoqëri. Në Shermine, partitë politike me ligjë janë të obliguara që në listat e propozuara të kandidatëve të mundshëm për deputet të këtë kujdes të ruhet të 20% që i përfaqësimit të femrës në politik. Sa jeni të kënaqur nga kjo përqindje dhe sa më konkretisht jeni të kënaqur nga subjekti juaj politik në rangimin e femrës në pozitën e listave?
Gjithsesi si femër, si grua, nëse kisha folur, do më thanë, në këtë temë, gruaja asnjëherë nuk duhet të shifet si përqindje, spaku. Mirë po nëse e kthejmë gjithat angazhim të më shumë grave gjatë periudhës sa ka ecur Bashkimi Demokratik për Integrim, kemi parë që u ka dhënë hapësir më shumë se çdo parti tjetër, posaçërisht, do më thanë flasë këtu për partit shqiptare, pasi që kemi kryetare femër, kemi pas zëvendës kryetare për të parlamentit femër, do më thanë, kemi shumë pozita të larta edhe shtetërora, do më thanë, ku Bashkimi Demokratik për Integrim ka dhënë vendin apo femrës, apo gruas, dhe më shumë vendosim në bas të parimeve, në bas të shkatsive të njerëzve, dhe kjo përqindje, nëse tani ma, do më thanë, bisedojmë në përqindje, ne vetëm jemi duke u munduar që mbi 40%, do më thanë, të ketë përfaqësim të gruas, posaçërisht edhe në lista zgjedhore, dhe jam mase sigur që edhe kështu do të ndodhë. Shti Binasi, si e qëndronë në situata në Lëvizjen Besa, sa jepet mundësi femrës për të deportuar, të diri më tani edhe randë që kemi bartës të listave të jetë femrë të partitë politike shqiptare? Po, unë jam për ata që sa më shumë të ketë femra në skenën politike, pak të nuk do të kishim kaq shumë dështime, sepse gratë janë pak më të ndishme. Lëvizja Besa e vlerëson shumë elementin e femrës në skenën politike, po edhe këtu fatkeqësisht po i referohem të kaluarës së partisë në pushtet, e cila ka një përvojë jo të mirë në këtë drejtim, edhe kjo ka ndikuar negativisht momente të caktuara që njerëzit edhe të hezitojnë të kyqen, në veçanërisht të gjinisë femërore, por në këtë drejtim ne jemi shumë të interesuar që elementi i femrës, zonë femra, familia, shoqëria, janë shtylla kryesore e zhvillimit shoqëror, dhe ne punojmë fuqishëm që femra të jetë samo reprezentative, jo vetëm në Lëvizjen Besa, por në gjithë skenën politike shqiptare dhe ta merë vendin e merituar dhe t'japë kontributin e vetë. Në Lëvizjen Besa kemi pas, me mandatit që kemi pas, njëra ka qenë deputetë zonja Teuta, ka qenë, janë të forumet partijake, ndë e forumi i grave, kemi përfaqësues të gjinisë femërore edhe në këshillë, në kryesi, në këshillin qendror e tjerë, a është i mjaftueshëm, ne mundohemi të arrijmë atë përqindjen që kërkohet edhe në normë ligjore, po edhe ta tejkalojmë atë, a është i mjaftueshëm për mendimin tim personal, u them çdo herë jo, sa më shumë që të ke do të jetë më mirë, dhe kjo i bën mirë edhe shoqërisë tonë, edhe emancipimit tonë, dhe gjithë skenës politike në Zotë Binasi, të kalojmë tek platformat zgjedhore të partive politike. Sa këtëherë Lëvizja Besa është e përqendruar, ka arritur në përfundimin e platformës së parazgjedhore, dhe këtu para si gjithash më intereson se a keni një harmonizim, se dihet se në këto zgjedhje do të keni një platformë të përbashkët zgjedhore me partnerët e koalicionit. Në bazë të një studimi që është bërë nga një agjencion muaj më parë, në ENKAS për Lëvizjen Besa, dhe asaj që jemi në çdo ditë në teren, kemi mbledhur ato me çka ballafaqohen drejt për drejt qytetarët, në bazë të këtyre studimeve dhe ulëmtimit që është bërë, ne kemi hartuar platformën politike quajtur BESA, ose Barazi, Ekonomi, Stabilitet dhe Ardhmëri. Një ndërshtyllat kryesore është elementi i barazis, që synojmë ta arrim dhe ta bëjmë. Dhe zonë për mua ka tjenë shqetsuese, por edhe për ne si Lëvizje BESA, një diskriminim i jashtëzakonshëm, ne jemi dëshmitar të diskriminimit në gjitha sferat shoqërore, edhe në gjyqësore, edhe në sfera tjera, por ajo që ka qenë një indikator jo mirë i pëlqyer dhe i dukshëm, ka qenë edhe diskriminimi jo vetëm nga pala tjetër, po edhe mbrenda partive politike. Në thonë, vrejmë një diskriminim në vendet të punës, ku diskriminohen bi baza partijake, ka diskriminim bi baza gjinore, ka diskriminim bi baza etnike, dhe ne synojmë që oferta jonë politike të përkushtohet më shumë në këtë pikë, që të arrijmë sa do pak të zbusim këtë diversitet dhe këtë ndarje të madhe, këtë hendek të madhe që është krijuar.
Pika tjetër është padyshim pika më e dobët e shoqërisë tonë është ekonomia. Diskriminimi ekonomik ka qenë permanent ndër vite. Shqiptarët nuk kanë arritur të marrin hisën e vetë që u ka takuar, si rezultati politikave të dështuara të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe ne do të synojmë që këtë të arrim në përmjet projekteve konkrete të ofertës sonë që e kemi, edhe çështja e stabilitetit që lidhet pak a shumë edhe me ato që ne kemi dhënë kontribut integrimi në NATO, bie një siguri për investitorët të huaj, të cilët do të mund të bënin biznesin dhe të zhvillonin biznesin e tyre në Maqedoni, gjithnjë duke pasur kujdes që kjo përfshirje të jetë edhe në zonat shqiptare me qëllim që ne të hapim vende të reje pune, jo vetëm në sektorin shtetëror, por edhe në ato privat duke ofruar kushte komode, duke hapur vende të reja punës, që mundohemi sa dhe pak këtë papunësi të madhe të azbutim, dhe në mënyrë indirekte të sigurojmë një të ardhme më të mirë, që të rritë tanë studentët, ata që kryjnë të mos e shofin në perspektiven e tyre në perëndim, por të ofrojmë mundësi dhe të japim kushte në zonat tona. Ky vend nuk është vend i pabukshëm, ka perspektiv, ka mundësi, por fatkeqësisht ka munguar vullneti politik për të ndërtuar politika konkrete dhe ofertë ekonomike konkrete për të zhvilluar barabarsisht, nëse jo më shumë, gjitha rajonet në cilat ndahet Maqedonia ndahet në 8 rajone, dhe rajoni më i zhvilluar është ai i Shkupit ose tjetri është i Pelagonis, ndërsa gjithë rajonet tjera janë të lënë pas dorë. Ne synojmë që kjo normë ligjore që është sjellë në vitin 2007 të jetë baza në cilën do të mundëson zhvillim të barabartë ekonomik në gjitha rajonet me theks të veçantë në zonat shqiptarë. Kjo është Qemina, a mund të nëjë jepni disa thekse se ku do të përqëndrohet platforma zgjedhore e Bashkimit Demokratik për Integrim? Do më thënë, sa i përket programit të Bashkimit Demokratik për Integrim, ati para zgjedhore dhe më pas realizimi i ati pas zgjedhore, do më thënë, mbështetet në 5 shtyllat programore, cilat bashkarisht do më thënë, kemi krijuar, integrimi konsensual, vetingu, do më thënë, jetesë cilësore, zhvillim dhe vendet punës dhe të rinjt në vendin e vetë. Këto janë 5 programet kyqe nga të cilat pikërisht se cilin nga ne në Bashkimin Demokratik për Integrim do të filloj veprimtarinë në sferën politike, po sa qërisht ne fytyrat e reja, pasi që janë këto ato cilësi të jetës të cilat i kërkojmë, është vetingu të cilën, do më thënë, e kërkojmë në gjitha institucionet, është ajo që me mënyra opcionet të ndryshme për rinin, ti themi rinis, ndaluni, sepse dhe këtu do të mund të kryojmë jetë cilë është e parafërt me cilësi me vendet e Bashkimit Evropian, dhe kuptohet përveç këtyre 5 programeve, 5 shtyllave programore, kemi vënë, do me thënë, dy vija të kuqe të Bashkimit Evropian, nga të cilat, do me thënë, nuk ka këthim prapa. Ato janë tre marveshjet historike, do me thënë, ajo e Uhrit e Prispës dhe marveshje e fëqinsis me Greqin, dhe kuptohet njëherë për gjithmonë këtë kanë ditur gjithë, din prapë dhe akoma jemi në këtë qëndrim, që nuk kam vrapa nga rruga euroamerikane, NATO dhe Bashkimi Evropian. Po, shtoj, diçka në lidhje me këtë, me që nuk e plotësova. Ajo që përmendat tash ishte platforma BESA, dhe ditëve të kaluara kemi pasur bashkëpunim grupet e punës televizijës BESA dhe të NSDM-s, dhe kemi ndajt dhe kemi bashkëpunuar në lidhje me ato se harmonizimin e platformës, cila do t'jenë pika tona dhe cila do t'jenë të atyre. Në përgjithësi nuk ka pas ndonjë vërejtje apo sugjerim, janë kërkesa normale që ka mirë kuptim edhe nga ana e LSDM-s, edhe ata kanë synim për zhvillimin ekonomik e tjerë. Besoj se së shpejti do të arrihet, pak a shumë janë gati gjërat, do të dilet me platformë të përbashkët, të pak të në shtyllat kryesore, dhe pas të të vazhdojmë në të shpallosim në të nështetës. Sibinas, a besoni, a vlerësoni se do të mund të atërheshni votuesin me këtë ofertë
dhe a mbani përgjegjësi për atë që premtoni që edhe do të realizohet, kuptohet ti po nëse fitoni. Po, kështu ne një rastisht e përmenda se ajo platforma Besa është ndërtuar mbi bazën e një hulumtimit dhe ne kemi bërë dhe kemi shkuar ofertën tonë politike ta kemi të kafshme, të prekshme, jo diçka që nuk mund të realizohet. Nuk kemi çka ndërtojmë në formë të fantashkencës. Normal, nuk kemi pas si BDI prioritet nepotizmin të punsojmë familjarët e afërm, si që ishte gati 5-6 muaj në fillim të mandatit me LSDM, BDI-a kishte hall jo të zhvilloj zonat ekonomike dhe të parandaloj migrimin e të rinjve, po kishin hall të sistematizojnë familjarët e vetë. Qoftë njëra parti që ishte tjetra shqiptare, qoftë BDI, pra nepotizmin e kishin prioritet numër 1, uroj që të mos ta kenë përsëri pjesë të ofertës së tyre politike. Pak jeni kontradiktor në deklaratat e dëgjuaja, sepse në fillim të emisionit tha që nuk ka sistematizim fare në institucionet e shtetit, tani vete dëshmua ta që do me thënë ka pasur sistematizime, nuk është e vërtet që vetëm në bazat të nepotizmit janë për sistematizimet, punësimet, pasi që 25.000 shqiptarët e punësuar në administrat nuk mund të jenë familjarë antarëve të ngushtë të Bashkimit Demokratik për Integrim, kështu që mendoj se Bashkimi Demokratik për Integrim është partia e cila më së shumti ka punuar, do më thënë, në përfaqësimin e shqiptarëve në institucione, sepse parim, do më thënë, kryesor e ka pas pikërisht këtë përfaqësimin e shqiptarëve në institucione shtetërore, aty ku shqiptarët nuk kanë mundur të shkelë, dhe pa tjetër që do të vazhdohet me këtë ritëm, do të vazhdohet edhe me shumë kërkesa tjera, ndaj partive maqedonase me të cilën do të bëj BDI koalicion pas zgjedhjeve të 12 prillit. Pas zgjedhjeve të 12 prillit BDI do të jetë në opozitë, Lëvizja Besa do të jetë pjesë e qeverisë dhe ne u garantojmë shqiptarëve që nepotizmi i BDI-s në 12 prillin do të duhet të ndëshkohet. Një pyetje të përbashkët, sa në platformat në programet zgjedhore të të dy subjekteve politike garuese në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 12 prillit vjet theksi apo i ofrohet diçka elektoratit sa i përket cilësisë në shëndetësi, cilësisë në arsim, ruajtjen e ambientit jetësor, me këto gjëra që janë të përditshme dhe shumë të prekshme për qytetarët? Bashkimi Demokratik për Integrim thash që është duke e hartuar, do më thënë, në programin e gjitha atyre mungesave të cilat janë në shoqëri, në kuadër të komunave ku shumicë janë shqiptarët, ku jetojnë shqiptarët, duke filluar nga programet konkrete, nga ndërtimi i qerdheve, ndërtimi apo renovimi i shkollave fillore, funksionimi më i mirë dhe renovimi i shkollave të mesme. Më pas kemi këtu, do më thënë, një fakt të pamuhueshëm, kemi universitetin dyta, do më thënë, shtetëror në Nën Tereza. Pastaj, do më thënë, është duke hartuar edhe institucionet, do më thënë, institucionet shëndetësore, plan për institucionet shëndetësore, që sa do pak t'i afrohemi kualitetit të vendeve të bashkimit e Evropian. Nëse deri tani pikë synimi i Bashkimit Demokratik për Integrim ishin ato çështjet e mëdha si NATO, Bashkimi Evropian, kontesti me Greqin edhe kështu më ratë, tani më këto i logarisim si të kaluara dhe si suksesi Bashkimi Demokratik për Integrim dhe tani e tutje do të vazhdojmë dhe do të punojmë edhe për gjërat cilat janë të domosdoshme për qytetarët shqiptarë në Republikën e Maqedonisë, duke u sjellur dhe duke u mundësuar atyre gjitha ato nevojat cilat i kanë në kuadrë të institucioneve t'i kenë sa më afër vetës. Sa i takon kësaj sfere është kuptohet shumë e zgjeruar, unë besoj se gjatë ditëve në vijim gjatë kampanjës do të shpalosin të gjitha. Çështja e arsim është fatkeqësisht e mirueshme. Një element është që është dëshpërues, janë tekstet me gabime të shumta gjuhësore, që kanë për bazë fyerjen, nënçmimin e shqiptarëve, duke i paraqitur ato si ardhacake e tjerë. Kjo është një. E dyta, fatkeqësisht po e them, ministri i arsimit ka qenë dhe është i BDI-s ndër vite,
Dhe ne sot e kësaj dite pjesa dërmuese e shkollave nuk kanë tekste shkollore, nuk kanë fare tekste shkollore. Paramendoni që në vitin 2020 nuk kanë unë kur kam kryer në shkollën e mesme, kam pas libra, ndërsa sot 2020 nuk ka libra. Kjo është një mungesa e teksteve shkollore. E dyta janë përmbajtja fyese e saj, e treta janë tekstet edhe ato që janë të amortizuara. Higjiena mentale e teksteve është dëshpërues. Shkrime, vizatime, me vitet të tëra, libra të amortizuar, magazinimi, se si bëhet, gjithë kjo është një problem në vetë. Kjo është, me të vërtetë, është fatale. Dhe nëse ka diçka ku ka dështuar më shumëti, sepse BDI ka dështuar në gjitha sferet, apo më shumëti ka dështuar në sferën e arsimit. Domethënë, pjesë e qeverisë me vitet të tëra nuk arriti ta parandaloj. As enciklopedinë, as fyerjet që u bënë për tekstet shkollore, qëllimet me përkthime të qëllimshme, libra të përkthyer vetëm për të larë para shtëpi botuese të caktuara, për të përfituar individ të caktuar materialisht, libra të përkthyer që rrinë nëpër magazinime të mikura dhe nuk i shërbejnë askujt. Sa i takon sferës arsimit të shëndetësisë, e që i përmendëm të shëndetësisë, po e marë vetëm një shembull. Me vite të tëra, për fatë keq Aliameti vjen prej zonës rrethit Kërçovës, me vite të tëra nuk arrit të bëhet merremetimi dhe rindërtimi i spitalit të Kërçovës. Në anën tjetër, që nga viti 2008, spitalin e Tetovës e kemi spital klinik, ende nuk funksionon as urgjenca, as qendra kirurgjikale, do të thënë urgjenca kirurgjikale, nuk funksionon urgjenca internistike. Paramendoni incizimet këto që bëhen kompjuterike, aparatura me vite të tëra rrinë në spitalin e Tetovës dhe nuk është në funksion. Gjithë rajoni i Pologut, që nga Ohri, Struga, Kërçova, Gustivari, Tetova, vinë të gjithë në Shkup. Përse këta njerës nuk i ofruan dhe nuk i bëhen kushtet e nevojshme të paktën spitalin klinik të Tetovës të kthejnë në një qendër rajonale, do të ishte një lehtësim edhe për qytetarët, por edhe të merrnin shërbimet e tjera. Ne jemi taksa pagues të këtij shteti, por fatkeqësisht nuk arrin të marrim ato që na takon. Mos flasim për spitalin në Strug, me vite të tëra, sa herë që bie shi, bie tavani, pikon, e kështu me radhë. Përderisa sa zotri Binasi ju nuk arritë të t'ia ndryshoni deklaratën zotri Zoran Zaevit vetëm për tabelat e shkollave fillore në Qair. Duhet të potencoj që Bashkimi Demokratik për integrim gjithandej ndërtoi sala sporti për të rinj, për ata cilët janë dhe vjojnë mësimin në shkollat e mesme. Gjithashtu, do të ndërtoj edhe shkollat e mesme, si që është edhe ajo në komunën e Sarajt, ku gjitha të nxënës cilët janë në komunën e Sarajt dhe në vendbanimet për rreth, tani më shumë më afër e kanë dhe mund të shumë lehtë të kryen procesin edukativuar si më. Unë besoj që në ditët në vijim sa afrohet zgjedhjet e 12 prillit e në veçanti nga 23 marsit dhe kur zgjyrtarisht fillon fushata zgjedhore, ne do të kemi mundësi përmes debateve, emisioneve të natyrave të tilla edhe më holësisht të flasim edhe për programet zgjedhore, për platformat e partive politike dhe gjithçka ajo çka partitë do t'i ofrojnë votuesit për zgjedhjet e 12 prillit. Ne kështu erdhëm në përfundim të emisionit, më mbetet vetëm t'ju falemnderit, t'ju falemnderoj për pjesëmarrjen në debatin e sontëm argument, ku në pikat të përgjithshme folëm për koalicionet para zgjedhore, për lista zgjedhore, për programe zgjedhore të partive politike. Unë besoj se ishte një debat konstruktiv dhe në nivelin e duhur sa i përket oponentëve të dy partive politike. Unë mundova, do më thënë, sa do pak të ja prëndësi dhe pesh më të i për programit konkret të cilin Bashkimi Demokratik për integrim do e ja para qytetarëve shqiptar në Republikën e Macedonisë së Veriut, dhe më pak të mera me kritika ndaj partive tjera, posa qërisht edhe ndaj Lëvizjes Besa, kuptohet, shpresoj dhe besoj në një kampanjë të qetë zgjedhore, këtë shpresojmë dhe dëshirojmë të gjithë në Bashkimin Demokratik për integrim, dhe kuptohet, sugjerim, po edhe për gjitha partitë të tjera, do më thënë, më shumë të meremi me atës se qëfar ne i ofrojmë popullit për pas 12 prillit, pasi që shofë që gjithë thuan se do t'jem pjesë e qeverisë së
Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe besoj që shumë afrodhënëse do ishte të ofrojnë programe konkrete dhe projekte konkrete, se sa të meren me kritikat të cilat nuk mbajnë peshë. Zoti Binas, atëherë, edhe unë vlerësoj dhe besoj se ishte diskutimi i frytshëm, do e përmbyllim veç me dy fjalë. Gjithë se ne duhet merimi me ata që kanë qenë para rendës tonë, sepse kanë dështuar në skenën politike dhe ne duhet t'i themi këtu, nuk i themi për çështje inatësh personale, po ata janë të zgjedhurit e popullit, të cilët janë përgjegjës, meritor dhe fajtor për gjithë shka që kanë bërë në skenën politikë. Unë një gjatë, skenës politike i duhet një rifreskim me ide, me njerës të ri, me gjak të ri. Ali Ameti dhe lidershipi i Lëvizjes Besa nuk mund të jetë një rifreskim i skenës politike, aq më tepër kur premtimet e veta nuk i mbajti, kur thasë ne do të hyjmë natë dhe unë do të rrihem nga skena politike, është koha që të reflektojmë. Gjithçka në natyrë lind, zhvillohet, vdes. Bashkimi Demokratik për Integrim ka lindur në vitin 2001, është zhvilluar dhe ka ardhur koha që shkojnë në opozitë të reformohet. Do t'i bëjmë mirë edhe shqiptarëve, po mbi të gjitha Bashkimi Demokratik për Integrim. Bashkimi Demokratik për Integrim ka lindur, zhvillohet dhe do të jetojë për jetë. Zonja Shermine, Zri Binas, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në debatin e argumentit. Faleminderit për hapësirën. Shkuas të nderuar, ndoqë debatin e drejt për drejt argument. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.